pra në fakt është puna 2018-2019 dhe shkas u bë një projekti Gjefit i cili kërkoi, që ishte në bashkëpunim dhe me Ministrinë e Mjedisit, i cili kërkoi që Fakulteti i Shkencave të merrte përshtypër të bënte një vlerësim të gjendjes ekologjike të lagunës. Unë kam përgatitur sa slajda për të dhënë se çfarë është kjo punë dhe çfarë janë gjetjet tona që i gjeni tani në këtë vëllim me të cilin ne ndjehemi shumë nderuar dhe unë përfitoj nga rasti sërish do ta përsëris të falenderoj interesimin dhe kujdesin e mbështetjen e Akademisë së Shkencave deri dhe në organizimin e kësaj që përkon me javën e librit, e cila të them drejtën është shumë e rëndësishme jo për punën tonë vetvete, se sa për rezultatet dhe ato që ne japim në këtë vëllim. Shkurt mbi këtë libër. Këtu jepet për herë të parë në mënyrë të përmbledhur shkencërisht dhe gjithëpërfshirëse një punë që ka të bëjë me gjendjen ekologjike të ekosistemit të lagunor të Kunevajinit në Lezhë, që ishte pjesë e projektit thash të Gjefit në 2018-2019 dhe të UNEP-it dhe qeverisë shqiptare për sigurimin e qëndrueshmërisë së sistemit lagunor të Kunevajinit përmes përshtatjes së ekosistemit EBA. Ishte një projekt i madh me shumë aspekte praktike për atë zonë, ndër të cilat kishte edhe një pjesë për monitorimin, vlerësimin e gjendjes ekologjike të lagunit. Këtu janë 11 punime gjithsejt që janë të sistemuara në këtë vëllim. 2 janë nga kimia mbi vlerësimin e përgjithshëm të lagunave, metalet e rëndë, ushqysit, azotin, fosforin dhe pigmentet fotosintetike. 10 punime janë nga biologjia e ruajtjes me të dhëna për fitoplanktonin, algat helmuse, për perifitonin, diatomet, përfshirë dhe ato helmuse, për makrofitet nënujore, për florën, bimësin, habitatet, zooplanktonin, zoobentosin, shpendët, mikroplastikën dhe gjendjen mikrobike të ujrave. Gjithsejt janë 25 bashkëpunëtor, nga të cilës 7 nga biologjia, 2 prej cilëve janë student, janë 17 nga Departamenti i Biologjisë dhe 1 nga qendra kërkimore e florës, herbari kombëtar, që është profesor Fredi, që është këtu mes nesh, 10 prej cilëve janë student. Natyrisht materiali është në gjuhën shqipe, me përjashtim të materialit për florën dhe bimësinë që është në gjuhën angleze, i cili ishte përgatitur paraprakisht në gjuhën angleze, por të gjitha ka përmbledhje edhe në anglisht, ka dhe të përkthyera të gjitha titujt e tabelave, figurave që janë në të gjithë këto, në këtë përmbledhje punimesh. Këto janë paraqitur edhe gjetk, ne një pjesë mirë e tyre, grupet caktuara i kanë paraqitur dhe në ngjarje të caktuara brenda vendit, ndonjëherë dhe jashtë vendit, janë publikuar, janë shumë, këtu keni dhe listën përkatëse. Megjithatë, këtu janë të plota dhe si të tilla ato ndihmojnë për të kuptuar më mirë gjendjen. Dhe kjo është arsyeja që secili grup pranoi që të gjitha t'i mbledhim dhe t'i sjellim këtu në një vëllim, palë edhe kësaj mbështetje që gjetëm nga Akademia e Shkencave. Natyrisht këto rezultate janë shumë të rëndësishme për të gjithë palët që interesohen për atë mjedis, atë ekosistem, sidomos për Bashkinë e Lezhës, për Shëngjinin, Lezhën, për administratën e zonave të mbrojtura, për Agjencinë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, për
Agjencinë Kombëtare të Menaxhimit të Burimeve Ujore gjithashtu janë të rëndësishme, për Agjencinë Kombëtare të Mjedisit janë të rëndësishme se janë të dhëna komplet, pavarësisht që përfshin një vit, por vështirë se mund të gjeni të dhëna të tilla të plota të bëra nga një grup i tillë. Kështu që pse kaq rëndësi ka ky ekosistem, vlen të themi që është një ndër ekosistemet e rralla që ka Shqipëria, që ende ruan një gjendje të mirë ekologjike, pavarësisht nga ndërhyrjet e njeriut, është një zonë e përfshirë në rrjetin e zonave IBA për biodiversitetin bimor, në rrjetin gjithashtu të IBA dhe IPA janë dy rrjete për bimët dhe për shpendët ujor, dhe është njëkohësisht një rezervat natyror i menaxhuar i kategorisë 4 në sistemin tonë të zonave të mbrojtura. Ky material paraprakisht është hostuar për nesh dhe gjendet si i tillë në faqen e fakultetit, kështu që kushdo mund ta gjej edhe atje në gjendje pa vështirësi. Unë këtu më poshtë dua të flas pak fjalë mbi këtë zonë, cila është dhe çfarë janë gjetjet tona dhe cilat janë ato që ne këshillojmë. Natyrisht bëhet fjalë për një ekosistem tranzitor, lagunor, kënetor, me duna, që hyn në mjediset tranzitore të rëndësishme për cilat do flas më pas. Pjesa më e rëndësishme e tyre janë lagunat e Cekës dhe Zajës në zonën e Vajinit dhe e Merxhanit në zonën e Punës, të cilat kanë qenë në fokusin tonë. Ekosistemet të tilla formohen nën influencën e lumenjve, bëhet fjalë këtu për ndikimin e drinit, domethënë ato janë të formuara në shekuj prej aluvioneve të drinit dhe të lumit të matit. Janë gjithsejt rreth 44 km2 i gjithë si kompleks lagunor. Ka qenë tërësisht e mbrojtur si zonë para viteve 90, në vitin 2010 me planin e menaxhimit u hoq knalla nga zona e mbrojtur dhe shumë kush që e njeh është, ju e dini, presionin turistik në atë zonë dhe u bashkua dhe me Talen dhe u formua një zonë e vetme, Punevajin, Tale, Patok, dhe me rishikimin e zonave të mbrojturave 2 vite më parë, zona e Tales përsëri u hoq, kështu që është zonë e mbrojtur e kategorisë 4, Punevajini dhe Patok, zona e Patokut. Ky studim nisi fillimisht thash nga projekti i Xhefit për Punevajinin dhe në këtë ne si Bërtham grupi kishim një grup ekspertësh dhe studentësh për të punuar. Këtu shihni 5 studentë, 2 nga kimia dhe 3 nga biologjia, që do interesoheshin për vlerësimin kimik, fiziko-kimik dhe për metalet e rënde, për pigmentet dhe për aspektet të biologjike të fitoplanktonit, zooplanktonit dhe fitoplankton, zooplankton, kaq kishim dhe ushqysit në të, azot fosfor. Më pas, me që mundësia u lejua shkohesh me mikrobus, ne morëm me vete edhe student që punuan për shpendët, edhe të tjerë që punuan për algat e tjera rreth rrotull,
edhe për mikroplastikën, edhe për nematodët, edhe për përfshim këtu edhe student që punonin për florën e dunave, florën dhe bimësin toksore. Kështu që projekti, si thuash, mbështeti një pjesë të mirë dhe të këtyre punëve që u bën bashkarisht me ne në atë kohë. Dhe që u shkua çdo 2 muaj nga tani korrikuj 2018-ës deri në korrikun e 2019-ës. Dhe u morën kampione në këto 2 muaj në 5 vende, 5 stacione, 3 në zonën e Vajinit, 1 në Zaje, 2 në Cek, 1 në Zaje dhe 1 në Mergjan dhe kampionet të tjera në deltën e lumit Drin dhe ndonjë kampion në periferinë e lagunës. Dhe u pan gjithashtu dhe makrofitet ujore, se duke përmenda, kështu që këto janë grupet që punuan atë, në pamje të tilla keni të ju tregojmë, për qoftë për algat, qoftë për florën dhe bimësin, për habitatet, për shpendët, për mikroplastikën, mikrobiologjin, dhe studentët paraqitën diplomat e tyre, mbrojtën diplomat dhe i dorëzuan, dhe deri këtu projekti mbaronte. Ne menduam që të gjitha këto t'i riformatojmë, t'i krehim, kur thonë, dhe t'i sjellim të gjitha në një publikim si ky që ne kemi sot këtu, dhe që u hostua para 2 vitesh edhe në faqen e fakultetit. Ani çfarë kemi gjetur? Nga ana e gjendjes fiziko-kimike, këto 3 ekosisteme, Ceka, Mergjani dhe Zaja, dallojnë mirë nga njëra tjetra për sa i përket krypsisë. Mergjani është më i kripuri, Ceka është mesatarisht e kripur dhe Zaja është relativisht më pak e kripur, dhe kjo ka të bëjë me ujkëmbimin që ato kanë, me lidhjen me detin dhe lidhjen me lumin e Drinit, me deltën e Drinit atje. Këto janë për të patur parasysh në gjendjen e tyre. Unë po sjell këtu pak element, për shembull, një element që është me rëndësi të theksohet është kërkesa biologjike për oksigjen, është një tregues që tregon se sa është ngarkesa mikrobike, organike në një mjedis e cila bën të mundur konsumin e oksigjenit. Dhe nga konsumi i oksigjenit përcaktohet një lloj gjendje e këtij mjedisi në kufi në bazë të standardeve për ujërat e liqenit të UNECE-s. Dhe shikoni që nga këto një pjesë e mirë e vlerësimeve tona dalin të cilësisë së dytë dhe ndonjëherë edhe të cilësisë së tretë të keqe, që do shohim më tej, kjo kombinohet dhe me ushqyesit e tjerë. Dhe ajo që është një tregues i rëndësishëm në gjendjen e lagunës janë azoti dhe fosfori, sidomos fosfori, po dhe azoti total. Këto janë mesatare dhe krahasuar me standardet që janë sot në fuqi nga organizma europiane për mesdheun, vini re që një pjesë e mirë e vrojtimeve i përkasin janë të larta ose shumë të larta, sa i përket standardeve, dhe cilësia në përgjithësi, e mjedisit është e varfër ose e keqe, për sa i përket gjendjes së azotit, shumës së nitriteve dhe nitrateve. Por ai që është
faktor i rëndësishëm kufizues që lidhet me eutrofikimin dhe gjendjen e lagunës e të tre mjediseve është fosfori, i cili përgjithsisht është i lartë, madje shumë më i lartë, mesatarisht flas këtu, se sa vlerat kufi për cilësinë e keqe të mjedisit. Natyrisht, kjo sasi e lartë ushqysit tregon që ka një ndikim të njeriut. Ushqysit në lagun nuk vinë nga natyra, vinë nga ujkëmbimi me detin, me deltën e Drinit, dhe këto ushqys në det nuk vinë nga deti, vinë nga toka, vinë nga lumenjt, kanalet, vinë nga hidrovoret e zonës, janë shkarkime urbane, janë shkarkime bujqësore dhe të tjera. Kështu që është për të patur parasysh si tregus kjo gjendje e këtij mjedisi. Natyrisht studimi është i 5 viteve të kaluara, por unë nuk mendoj që gjendja është përmirësuar në këto 5 vite. Pak fjalë për këto ekosisteme tranzitore. Pse janë të rëndësishme, pse janë në fokus, pse ne i mbrojmë dhe duhet i mbrojmë me fanatizëm. Janë mjediset më prodhuese që ka planeti. Prodhojnë shumë herë më tepër se sa pyjet e shiut, se sa tokat më të mira bujqësore që njeriu kujdeset për to. Dhe janë vëndi, habitatet e tyre që strehojnë, popullojnë peshqit dhe gjithë organizmat e tjerë ujor, shpendët ujor, dhe si të tilla gjithnjë në vëmendjen e organizmave ndërkombëtare, konventave, direktivave për mbrojtjen e tyre. Kjo është arsyeja që ne i kemi në një farë mënyre gjithnjë përfshirë në sistemin tonë të zonave të mbrojtura. Këtu janë shembuj se si është prodhimtaria e këtyre ekosistemeve, stuarëve tjera në gjithë botën, është më e larta e tyre. Dhe kjo ka të bëjë me fiksimin e dioksidit karbonit, zbutjen e klimës, e të tjera shërbime që janë të dobishme jo vetëm për vendin, po për gjithë rajonin, gjithë mesdheun. Dhe si të tilla këto mjedise janë vende streh për shumë organizma ujor, flas këtu për peshq, amfib, shpend e tjera, dhe që gjithnjë këmbgulet nga organizma ndërkombëtar që të mbrohen nga me kujdes dhe të përdoren me kujdes nga njeriu. Çfarë janë në tërësi një vlerësim i biodiversitetit aq sa ne kemi gjetur dhe hulumtuar dhe nga gjetjet e mëparshme, sepse këtu janë përfshirë dhe të dhënat tjera të mëparshme, janë mbi 1100 lloje që strehohen atje, mbi 300 lloje janë bim, alga, 270 lloje janë bim vaskulare, 221 lloje janë invertebror, 310 lloje janë vertebror, pjesë e mirë e tyre janë shpend. Kjo është për të krijuar një ide të përgjithshme të biodiversitetit që këto mjedise strehojnë. E parë në vështrimin tonë si biolog, këto janë hotspote të biodiversitetit, të burimeve biologjike, grupeve biologjike që nuk i gjen gjetë. Dhe pak fjalë për algat, mbi 300 lloje algash janë gjetur në plankton, rreth 10 prej tyre, se më bie një ndriçim atje dhe shoh pak, po 10 prej tyre janë alga helmuse, të cilat në raste të caktuara bëhen shqetësuese. 10 lloje janë alga helmuse, të cilat në raste të caktuara janë të rëndësishme për të patur në konsiderat, sepse bëhen shqetësuese për peshqit, organizmat ujor, po ndonjëherë dhe për njeriun. Nëse konsumohen prodhime që vinë nga këto zona të ngarkuara me alga helmuse, kjo është shqetësuese. Dhe në ca raste në Mergjan ne kemi parë lulëzim në mënyrë shtesë të një lloji helmus që është shqetësues dhe duhet patur parasysh sa herë
mlidhen, konsumohen, tregtohen produkte që vinë nga këto zona. Janë rreth 20 lloje makrofitesh, që them se kjo është një gjetje e rëndësishme dhe mund të shërbejë dhe për lagunat e tjera, prania për shembull e masive rupja ciroza, për shembull, që formon livadhe, gjendet edhe në laguna të tjera, edhe në Nartë, edhe në Karavasta, dhe që janë të rëndësishme për krahas algave, për prodhimtarinë primare, për biodiversitetin, por dhe për shërbimet që ato bëjnë për fiksimin e dioksidit karbonit e tjera. Një pjesë, për shembull, Zostera norti që gjendet në Zaje, është e listës së kuqe. Makrofitet ujore janë dhe gjithë të hapësira kallamishte që gjenden rreth rrotull të ujrave të njelmta të kripura që bëjnë këtë kompleks jashtëzakonisht të rëndësishëm, qoftë për prodhimtarinë, qoftë edhe për fitopastrimin, qoftë edhe për fiksimin e azotit e tjera shërbime të rëndësishme, qoftë për zbutjen edhe të klimës në tërësi në këto mjedise. Bimët e steres janë jo pak të rëndësishme, 270 lloje, rreth 18 lloje i përkasin lloje janë lloje të rrezikuara në listën e kuqe, ka rreth 10 habitate që janë në përparësi të Natura 2000, një densi e lartë të thosha për një zonë të tillë të kufizuar. Nga grupet shtazore janë rreth 330 lloje, kafshësh, 220 lloje janë invertebror, 190 lloje janë, mos thash 330, po 530 është, ndjes për shikimin, 190 lloje janë të listës së kuqe shqiptare dhe të tjera lloje, një pjesë e tyre, rreth 33 janë lloje shpend dhe gjitar që janë të listës së IUCN-s dhe globalisht të rrezikuara. Kështu që këto janë të rëndësishme, veçanërisht shpendët, 196 lloje shpendësh, janë gjithashtu pjesa më domethënëse e këtij mjedisi. Në përgjithësi kjo ka qenë zonë e dalluar për shpendët dhe vihet re një lloj rivitalizimi i pranisë së shpendëve ujor, i çifteve të çafkave atje, që në një farë mënyre ka një prirje pozitive në këtë drejtim, por ndoshta ekspertët e dinë, po shumë kush nga të tjerët e dinë se si ka qenë gjendja, vini re grafikun e luhatjes së çifteve të karabullakëve në zonën e Kunevajinit, nga 2400 çifte në vitet 60, zbriti gati në 0 dhe ka një farë ngritje, por kjo ngritje përsëri është pak asaj që ka qenë gjendja më përparshme dhe një ekspertët thonë ka një trend negativ ende lidhur me rivitalizimin e shpendëve në lagunë, në këtë kompleks. Natyrisht këto ekosisteme janë gjithnjë në presionin e njeriut, qoftë për turizëm, qoftë për mbi peshkim, gjueti dhe përdorime të tjera, të cilat shpesh bien ndesh me këtë pasuri të biodiversitetit të habitateve që ato kanë, dhe që në këtë drejtim në Kunevajin këto vjen re dukshëm, që nga devijimi i lumit Drin, për shembull, është një nga ndërhyrjet e para që ka ndodhur, dhe kthimi i tij duke e kthyer Drinin e Lezhës në një kanal, dhe që kjo ka sjell vetvetiu një vështirësi në ujkëmbimin e lagunave, një vështirësi në hidrodinamikën e plazheve dhe një shtim të erozionit. Knalla që ka qenë pjesë e zonës së mbrojtur tani është hequr nga zona e mbrojtur, për shembull. Një sër kanalesh lidhse që ndihmonin ujkëmbimin nuk janë më, për shembull kanali Kularit që lidhte
Merxhanin, pjesën e sipërme të Merxhanit me detin nuk është më, është i mbyllur. Dy kanale që lidhin Zajen me Cekën janë mbyllur nga peshkatarët që nuk lejojnë ujëkëmbimin e Zajes, që është më me krypësi më të lartë, të ullët, me Cekën që ka një ujëkëmbim më të ngadalë. Ka pas një sër 30 puse të shpuara, të cilët thuajse të gjithë janë mbyllur, thonë këta ekspertët, që në një farë mënyre ka varfëruar me burime ujësh të ëmbël, të rëndësishëm për peshqit dhe për gjallësat që jetojnë atje. Të gjitha këto kam sjell probleme në këtë mjedis dhe të gjitha së bashku kanë shuar në shfaqje të tilla që janë shumë të prekshme atje në pjesën e Kunes, siç janë këto foto që shikoni, ka një agresivitet të madh nga ana e detit në drejtim të lagunës dhe e njëjta gjë vihet edhe në pjesën e plazhit të Vajinit. Dhe që të gjitha së bashku, përfshirë këtu dhe ngrohjen, rreshjet e çrregullta e tjera, shojnë në atë që është presion lidhur me biodiversitetin dhe habitatet përkatëse. Kështu që gjendja e Merxhanit për shembull është për të theksuar, kjo është një gjendje distrofike, ku ka një zhvillim masiv të algave, alga të cilat janë dëshmi e gjendjes së lartë, siç thamë, dhe të azotit dhe të fosforit në këto mjedise, po kështu dhe në Ceks, shihni këtu lulëzime masive, që janë dëshmi e gjendjes e eutrofikimit të këtyre mjediseve në dëm të biodiversitetit, por në dëm edhe të shërbimeve që të ofrojnë peshkimit. Për shembull, në Merxhan peshkimi është zvogëluar mbi 10 herë, thon ata peshkatarët, madje kanë pasur edhe ngordhje masive në këtë drejtim. Kështu që këto janë situata që duhet të merren parasysh nga pushteti vendor, nga gjithë grupi, jo i zonës së mbrojtur, por unë do thosha shumë edhe nga Bashkia Lezhë dhe Politikbërja për ndërhyrjen, rregullimin e gjendjes. Urbanizimi është një çështje e rëndësishme, e prekshme, ndërtime të cilat shpesh nuk rekomandohen mbi duna, po ndodhin qoftë në Shëngjin, edhe në gjithë këtë pjesën tjetër të Ales, të cilat dashur pa dashur çojnë në një humbje të dinamikës së formimit të plazhit, të ruajtjes së dunave dhe bashkë me të lidhen dhe këto habitate të rëndësishme. Ndotja e ujit është një çështje e rëndësishme, pa folur për gjurmët e mikroplastikës që kolegët gjetën në ujë dhe në bjot. Dhe ndotja e madhe edhe e koliformëve në deltën e lumit Drin. Duhet thënë se atje të vërtet ka një impiant pastrimi, por duhet parë a pastron, sa pastron, a ka kapacitet mjaftueshëm, a mblidhen ujërat të gjitha apo hidhen nëpër kanale dhe çohen te hidrovori. Edhe një aspekt tjetër që janë rrugët e asfaltuara, mjetet motorike në zona të tilla nuk janë shumë të rekomanduara. Në fakt vitet e fundit sa ishim ne atje, ata dhe i asfaltuan ato për ta shfrytzuar mirë për plazhin, për turizmin, por janë ekologjikisht jo të pranueshme. Kështu që në përfundim, kujdesi ndaj gjithë këtij mjedisi, ndaj ujëkëmbimit, ndaj ndërhyrjes, ndaj ndotjes, ndaj urbanizimit, ndaj trajtimit, grumbullimit, trajtimit të ujrave, qoftë edhe të këtyre hedhjeve të plastikrave që rëndomi gjën në mjedise të kësaj kategorie, janë ato që ne këshillojmë shumë, deri dhe tek gjetja e mundësisë për rivitalizimin e lumi Drin nga lumi Drin i Lezhës, duke rregulluar në mënyrë të komanduar futjen e ujrave për qarkullim më mirë dhe për gjallërim edhe të sedimenteve në pjesën bregdetare.
në këtë kuadër të projektit ka pas një prirje të mbjelljes me fidana në zonë caktuar. Kjo është një praktik pozitive, ne e rekomandojmë dhe nxisim këtë gjë që të jetë jo vetëm për një mjedis të kufizuar lagunor, por ne kemi nevojë për politika të tilla që nxisin pyllëzimin, edhe kjo pyllëzimi bëhet me fidanishte, fillon nga fidanishtet, ngritja e fidanave druror është një sfidë e madhe që ne duhet ta bëjmë në këtë vend, sepse me këtë ndihmojmë jo vetëm pyet, por edhe kapin e azotit, zbutjen e klimës, erozionin dhe zbukurojmë edhe territorin me këtë rast. Kështu që kjo është një aspekt shumë i rëndësishëm, siç janë dhe trajtimi i ujrave të zeza dhe menaxhimi si duhet i plehrave, i mbetjeve. Ka një plan menaxhimi që duhet parë, i cili duhet riparë sërish, është i vitit 2010, ndoshta i vjetër, planet e menaxhimit bëhen dhe zbatohen dhe rishohen çdo 5 vjet, ku duhet parë me kujdes gjitha këto çështje që janë urbanizimi, turizmi, ndotja, eutrofikimi, ujkëmbimi, erozioni, veprat hidroteknike, hidrovorët, rehabilitimi i drinit, pyllëzimet, fidanishtet, peshkimi, akvakultura, gjuetia, çështje të rëndësishme që duhet jenë rubrika të një plani menaxhues. Dhe në përfundim të kësaj ndjes për zgjatjen, unë ju falenderoj gjithë këta kolegë që bashkëpunuan në atë kohë për të kryer këto të dhëna, dhe gjithë bashkëpunëtorëve që mbështetën financiarisht këtë përfshirë këtu edhe Akademinë e Shkencave për mirëkuptimin dhe gjithë këtë mbështetje që dha që ky libër të jetë si i tillë i drejt për drejt për ata përdorues që do duhet të kenë në vëmendje këtë zonë. Faleminderit. Nëse ka ndonjë pyetje, ndonjë ashtu, ose ndonjë gjë që unë se thash nga kolegët, shoh Ferdin këtu, kolegë e kimis, profesor Perikliu, sa ardhe. Nëse në emër të grupit të kimisë dhe të gjithë që ka punuar, kjo që punë shumë e madhe që është bërë, dhe me këtë rast meriton vlerësime gjithë grupi që ka punuar, por unë desha të them këtu në mënyrë të veçantë falënderimoj për profesor Alekon, i cili insistoi dhe organizoi që gjithë kjo punë të botohej në këtë libër që është shumë i plot nga gjithë anët dhe që shpresoj se do na vlej gjithë neve, domethënë për më tutje. Faleminderit profesor për rrëdhëqen në realizimin e botimit.